Shifeni, ironia ma e madhe është që pjesa ma e rizikume që është një stonë janë pleqt, e unë nësa është kënë bërnatora apo në veshërvimi shohata. Si duket ka të tjilë që kanë nevoj për neve, se cili për nesh ka obligim me kry, me undimu pleqtve, nuk bën me folë, unë e plasë kur ju në të majkajve se du me sensibilizu opinionin dhe ata s'kanë goj me tregu që ka kanë nevoj. Për ndryshe, kur ju një mën njerëzë nuk duhet me tregu, se cili për nesh ka obligim me ndimu diken nëse din që nuk ka tafër, nuk e ka asken, me shku mja vle ushqimin, me shku mja vle barnat, mu më shetson shumë kur përshkojmë barnatorë dhe pishon njerës të moshuar, ata s'pari rizikojmë vetën, nuk mune me përvalu këtë virus, e dyta jënë pasaj dhe burimi infekcionit dhe për tjertë. Tash nuk është më këtu përgjithësia në këtë situatë, nuk është përgjithësia vesh për vete, si në situatat të zakonshme, tash ti me infektimin tëmë për rezikon dhe tjerë, që shëperun vetëm për miru i tjerë, tash është të rritë përgjithësia për gjithë neve. Prandaj e konë pakuptushme edhe kur pisho njerës të në këtë formë që posilët. Dytër herë më ka ndodhë me po edhe në veçërbime, kur po mblehet ushqimi, pesho sa janë të vetjak njës, pesho të mili që ka përbajnë. Shqitë sa që do të mi falenderu që mas mjek janë njës që mas shumë të po kontribojnë në stabilitet kësaj situate, se na pa shqitë sa në veçërbime në maketës nuk kishim mund me funksionu, pesho që janë problemet mdhaja se po tentojnë qytetarëm, ja mësu 10 kg, ose pëse cili ka 10 kg mil me pas, atër po fillojnë sunmet verbale, po fillojnë pësharit të ndryshme ndaj tyve, edhe aty e sheti njeri sa është vetjak edhe sa menon për veti, ka shtëpi që kanë në ledhë në qytet 700 kg, 500 kg mil, që në totalisht e parë sushme se mali po jenë në Kosovë. Nuk ka munges malit. Edhe vazhdimisht,